Arinia dhe mërgjimtarët e fsharit gradec kanë përgatitur pako u për 300 familje me status të rezikuar social. Gjatë muajnë të Ramazanit, ndimat për këto familje do t'jenë permanente me qëllim që bega tje e tryazëve të iftarit mos mungojnë asë një familje, thonë organizatorët. Semir Demiri, mërgjimtar nga gradeci, njëherit kryo organizatori këti aksioni, thosë se gjdo pako ka vlerën e 50 eurove. Edhe si vjetë kemi marë iniciativën për shpërndarjen e pakove ushqimore për familjet në nevojë. Donatorot janë nga mërgata, ndërsa gjithë se t'jam ledhur 15.000 euro. Pakot do të shpërndajnë në komunën e Vrapqishtit, Bogovinës, Gostivarit dhe Tetovës. Deklaronë organizatori Semir Demiri. Ndryshe, kjo është viti 4 mëra që mërgata e gradecit organizonë aksione humanitare për muajnë e Ramazanit.